Një komision i Kongresit i përbër nga 7 demokrat dhe 2 republikan të hënën votoi një zëri për rekomandimin që ish shefi i stafit të shtëpisë bardh, Mark Meadows, të përballet me akuza penale për mos respektim të Kongresit, pas refuzimit të tij për të dëshmuar rreth rolit që ai pati gjatë razirave të 6 janarit në Kapitol. Zoti Meadows tha në një intervistë për rrjetin televiziv Fox News se vendimi ishte zhgënjues, por jo befasues. Para votimit të së hënës në Komision Ligjvënësia Republikane Liz Cheney, lezoi mesazhet që Zoti Meadows kishte shkëmbyer me disa figura të shquara të shtypit konservator, pasi kishte filluar sulmi i 6 janarit. Quote, Mark. Po citoj, Mark, presidenti duhet të thot njerëzve në Kapitol të shkojnë në shtëpi, kjo po na lëndon të gjithëve, po dëmton trashëgimin ton, shkruante Laura Ingraham. Ju lutem, nxirreni në televizion, po shkatrohet gjithçka që keni arritur, shkruan Brian Kilmeade. A mund të bëni një deklaratë, kërkoni nga njerëzit të largohen nga Kapitoli, pyeste Sean Hannity. Ndërsa dhuna vazhdonte, njëri nga djemtë e presidentit i dërgoi mesazh Zotit Meadows. Ai duhet ta dënoi këtë sa më shpejt që është e mundur. Thirrja e policisë së Kapitolit nuk mjafton, kishte shkruar djali i presidentit Trump. Meadows u përgjigj duke thënë, po mundohem shumë ta nxis, jam dakord. Megjithatë, presidenti Trump nuk veproi më njëherë, përfundoi senatorja republikane Cheney. Meadows responded. Whatever legacy he thought he left in the house. Çfarë do trashëgimia që mendoi se la në Kongres? Tani kjo është trashëgimia e tij. Kolegja e tij që kërkon ngritje akuzash ndaj tij, sepse ai nuk pranoi të përgjigjej për atë që di për atë sulm brutal mbi demokracinë tonë. Kjo është trashëgimia e tij. Por ai nuk na la rrugë tjetër. Zoti Meadows e vuri veten në këtë pozitë. Tani duhet të përballet me pasoja, tha Benny Thompson, kryesues i komisionit të 6 janarit. Nëse kjo mas merr miratimin e plotë në dhomën e përfaqësuesve, Departamenti i Drejtësisë pastaj do të vendosë nëse do të ndjek penalisht Zotin Meadows. Ai fillimisht kishte pranuar të dëshmonte për rolin e tij para 6 janarit, kur po ndihmonte Zotin Trump të fitonte mandatin e dytë dhe veprimet e tij në ditën e protestave të dhunshme. Komisioni i dhomës e përfaqësuesve vuri para përgjegjësisë një tjetër bashkëpunëtor të ish-presidentit Trump, Steve Bannon, për shpërfillje të Kongresit pas refuzimit të tij për të dëshmuar. Më vonë Zoti Bannon u padit dhe nëse shpallet fajtor, ai mund të përballet me një vit burg.